schon der die meisten Fan Club. Das ist schon eine Bremte, schon fantastische. Eine Bremte, plotte Emotionen. A du bu yje të Dancing with the Stars, rëfyen vitin më të rëndësishëm të jetës të tyre. Për te i kësaj, për te asaj që fara ta shfaqi në skenën e Dancing with the Stars, ata janë artist, ata janë njerës, dhe sigurisht në përmjet këtyre rëfimeve, na kam bërë pjesë të disa ngjarjeve shumë të rëndësishme të jetës tyre. Dhe ma dëmëndja që dhe ju vet nga ekrani i keni ndjekur dhe i keni përjetuar njësoj si vet ata. Un kam qenë me facolet këtë të premte të Dancing with the Stars. Ka qenë fantastike kjo mbrëmje, me të vërtetë. Dua një duartrokitje për gjithë yjet të Dancing with the Stars. Sot do të flasim për gjithçka çfarë ndodhi këtë të premte, bashkë me koreografin Albin Ako, të përhershmin. Me të ftuar special, Erion Arusi, moderatore, se Luan Poki. E ishë që e lja lajtë. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe, gjeta, falenderoj për ftesën. Mirë se erdhe Ronaldo Sharka. Mirë se erdhe. Kënaqësi. Erion, kam të shpjeguar se me emisionin se Luan Topi ti i ke zhveshur nga ato komplekse komplet personazhet që ke patur të ftuar në studio dhe ke marrë të gjitha ngjyrat e emocioneve të tyre. Cila ka qenë historia që ty të ka prekur më së shumti këtë të premte? Se pari pak sekonda e di që do më shani se bëj vetë emision televiziv, doja vetëm të turoja për se që parë në grim nuk arrita dot nga nxitimi për vajzën. Falenderoj shumë. Edhe kam vajzë vetë, kështu që lëre çfarë thonë është goca babit, do jetë goca babit vetëm fillimisht, pastaj do bëhet shoqja më e mirë e mamit, kështu që urime, jam shumë e lumtur për ju të dy. Faleminderit. Së dyti po e bëj pak alla shqiptar që se nëse të vinë në shtëpi, presin që ti shkosh në shtëpi, kështu që të preste se Luan Topi. Patjetër. Tani, do ishte shumë me madhe të thuash që unë i kam zbërthyer në disa prej këtyre personazheve. Në fakt, ata kanë, unë e kam thënë, i përulem në kuptimin figurativ të fjales, çdo personazhi që ka qënë në Seluan Topi, sepse do shumë guxim që të dalësh para publikut dhe të rrëfesh gjëra që në njerë nuk ja rrëfen dot as vetes. Dhe jo të gjithë kanë këtë guxim. Dhe mund të vëshëre edhe të premte në Dancing with the Stars. Jo të gjithë patën guximin të flasin për momente vërtet që i kanë tronditur jetët e tyre. Disa e bën këtë gjë. Dhe unë personalisht jam prekur shumë mbase edhe për shkak të, le të themi, aspektit tim personal, nga Jirgeni edhe nga rëfimi Enos. Eno ka humbur nënën, unë kam humbur babai dhe me thënë të drejtën u preka shumë, e ti the me facolet kam qarë shumë, edhe unë të premtem, edhe e kam djerë shumë atë qka ka përjetuar Eno, dhe kam djerë edhe atë qka ka përjetuar Jirgeni me një print të sëmur. Baba im për para se të ndronë të jetë, ka qënë disa vite i sëmur, kështu që e di fort mirë se qa do të thotë kesh një njëri të sëmur, të përpiqesh të ndimosh dhe ti zbëndot asgjë, edhe pastaj të shohësh që të shuhet gradualisht. Më besoni se kam shumë të vështirë të flas, besoj në këtë pikë jemi njësoj me Ronaldo. Kështu që ishte me të vërtet të rënqetëse. Edhe Inxhi pa dyshim ka pasur momentet vështira dhe me sa duket ajo plaga, se ka një gjë duhet ta kuptoj publiku. Ne jemi njerëz të famshëm, bëjmë një punë që na ka bërë të famshëm, po jemi si të gjithë juve. Kemi plagët tona, kemi traumat tona, kemi komplekset tona, kemi vuajtje dhe momentet vështira që na kanë plagosur në jetë. Edhe Inxhin, se pas disa komente që mjaft Inxhi pse e tregon këtë histori. Inxhin e ka plagosur ajo ndarja e prindërve. Nuk, do më thënë është një traumë që është aty te Inxhi, e ka bërë atë që është Inxhi sot. Po unë do thosha të ndarë apo të pandarë, ata kanë qenë dy prindër të mrekullueshëm për derisa Inxhi është sot. Edhe ta mendosh, kur heqim pelerinën e të qenurit personazh publik, të gjithë ne kemi nga një histori për të rrëfyer. Mos më shumë, në mos disa, më shumë, disa. Dhe duhet guxim me të vërtetë për të rrëfyer. Nuk e bëjnë të gjithë. Nuk e bëjnë të gjithë, më beso. Por cili nga këta do të ishte ai VIP që ti do ta kishe bërë për të qartë? Ndoshta ti ngëllon pak shumë. Se duket sikur unë kam qëllim që të selu. Por të seluan topi me thënë të drejtën e Eriona të gjithë çajin. Albi se majmën nuk e qarmë. Nuk e shpëtoi dot lotëve. Ishte gati. Po patjetër. Po them që do përpiqesha shumë se Enin do më kuriozonte shumë ta bëja të fliste pak më shumë, se nuk është se, domethënë, okay, foli për një moment të vështirë, po jo dhe aq të vështirë. Domethënë, vështirësitë ekonomike janë asgjë përpara vështirësive të një sëmundje të rëndë, të një familjari që të ikën. Janë asgjë. Shumë e vërtet. Paratë shkon e vijnë. Shumë e vërtet. Ronaldo, ti nëse do të ishe ende pjesë e garës. Jam shumë kurioz të dim cili do të ishte për ty viti më i rëndësishëm
Ja, do të them në fund, po besoj që shumica tashmë e din. Mbrëmja të premtes ishte një nga netët më të bukura live të Dancing with the Stars. Edhe personalisht mendoj që jo të gjithë konkurentët e shfrytëzuan për mirë këtë moment, e Seku dhe Pagerjona, sepse jo të gjithë arrinin të tregonin ato historitë e tyre të jetës kulminante, vitin e jetës kulminante, dhe unë personalisht ashtu si dhe Arjona doja ta shihja Enin në një tjetër këndvështrim, në një tjetër rrëfim që ndoshta ti ndryshonte edhe pak në thonjza mendime publikut dhe ta njihte edhe pak më shumë publiku. Nuk janë, do më thë nuk mendoj që është kaq e rëndësishme një vështirësia apo ekonomike apo një marrë kredie, sa që për të rëfyrë në vitin tënd më të rëndësishëm të jetës, sepse mendoj që 80% e shqiptarve janë... Ka pasur vështirësi dhe halle dhe momentet vështira në jetë, mos e parajgjykojmë ne, nëse... Po, do më thënë, ai minutazh... Ama ka patur një pikë kulminante në jetën e secilit për nesh. Ai minutazh e hapësirë televizive në Dancing, në Top, është shumë e rëndësishme dhe mendoj që mund të ishte shfrytzuar më bukur dhe më mirë nga konkurrentët e Dancing with the Stars. Thënë kjo, më pëlqeu shumë historia e Angjit dhe mënyra si ajo e transmetoi këtë gjë nëpërmjet kërcimit, historia e Ergenit. Ishte një natë shumë e bukur. Unë preka dhe unë si ty qava atë natë. Domethënë zbuluan disa gjëra që nuk e dinim, siç ishte rasti i historisë së Seno Popit. Personalisht nuk e dija për të amën. Po, po. Të gjithë rrëfyen vitin e tyre më të rëndësishëm për sa i përket konkurrentëve, megjithatë juria nuk kishte pjesë të këtyre rrëfimeve. Fan Club ka rezervuar një rrëfim ekskluziv të tyre për vitin më të rëndësishëm. E shohim bashkë. Po ka kaq shumë histori në jetën time, secila prej tyre kanë pasur ndikimin e saj. Kështu që po ta nisim për karrierën. Karriera ka nisur në 91-shit, kur unë kam marrë Miss Albanin. Ju e dini që fati ishte që për herë të parë në Shqipëri bëhesh, kështu që Missi i parë pati një tjetër impakt me njerëzit. Ka shumë gjëra. Edhe ti ndash, nuk është kaq e thjeshtë. Se unë pastaj mbas Missit kam studiuar për artet e bukura, kam mbaruar për aktrim dhe kam një eksperiencë super eksperiencë shumë të bukur dhe mbreslëndse me Don Juanin, një pjesë që është vënë në teatr 96-97-ën. Dhe për fat keq 97-a ishte një vit shumë problematik dhe ne u desh ta ndërprenim, kështu që një gjë nga gjërat që kujtoj dhe që s'doja të kthehesh është 97-a. I pari që më vjen është 2017-a, ardhja e vajzës si Manet, ka qenë viti më i bukur për mua, për te sakrificave, për gjithësive që u shtuan. Ndërsa nga ana profesionale, sigurisht do të veçoja vitin 2023, një janarin, kur më erdhi dhe ftesa nga produksioni për të qenë pjesë e jurisë Dancing with the Stars. Mbas 9 viteve, sakrifica, përpjekje, luftë për të arritur sa më lartë, kjo ishte edhe suksesi më i madhë që mora unë ftesa nga produksione. Kështu që pse jo, do doja që dhe në vitin 2024, sigurisht unë kam dëshirë të zgjeroj dhe familjen, kështu që pse jo të jetë edhe 2024 apo kaq i bukur, ose ndoshta akoma edhe më i bukur se 2023-shi. Unë vit rëndësishëm për jetën time si balerinë, do veçoja momentin kur unë kam filluar hapat e mi në Bona Domenica dhe Amici. Sepse që në vitet kur Shqipëria njihej thjesht për atë konceptin negativ që na kishin damkosur dhe që realisht e vuanim shumë. Dhe pikërisht kjo që ajo që personalisht mua më ka dhënë shumë satisfakcion në jetën time, në karrierën time, që qe thyerja e një lloj koncepti që ishte për Shqipërinë përgjithësi. Pata kënaqësinë që bashkë me Kledin sigurisht në ato vite të thyenim këtë lloj emri që na ishte vënë. Natyrisht viti më i rëndësishëm është ardhja në jetë e djalit tim, që nuk do ta harroj kurrë, 21 gushti. Është dita më e lumtur e jetës time, dita që jam ndier tërsisht e bekuar. Është bekim shumë i madh, më ka bekuar me fjalën nën. Jam natyrë nostalgjike, që kujtoj gjithmonë gjërat e bukura që më kanë ndodhur, por shumë një jetë shumë e bukur për karrierën time. Është viti 2008, por unë kam luajtur në teatrin kombëtar me aktorë shumë të njohur tek Pami nga Ura, që shumë njerëz ende e mbajnë mend. Ka qenë një shfaqje që ka pasur një sukses imediat dhe unë u zgjova të nesër me ngjesh pas premierës pa pritma së famshme. Dhe ka qenë një nisje madhështore, një nisje magjike. Me gjitha të,
Do të ndryshojmë tani për sistem dhe do të fokusohemi në kryefjalën e këtij spektakli, që është shkëtimi. Ka patur shumë kontestime pikësh, ka patur shumë pakënaqësi për sa i përket konkurrentëve për jurinë, por sot do të diskutojmë të gjitha dhe një nga një tani të gjitha performancat me njëri tjetrin. Do të shohim pak se çfarë mendimi ka patur juria në lidhje me këto performanca dhe do të bëjmë edhe ne nga një koment këtu në studio. Por më e rëndësishmja, ajo që un jam kurioze të di, është të krahasoj pa komentet e juris me të publikut. Kështu që do të marr pak telefonin dhe do të shkoj në faqen e Instagramit të Dancing with the Stars. Të shojmë a kanë të njëjtat mendime me jurinë. E nisim me performancën e Sardit dhe Encës, e cila nuk u vlerësua shumë, me 27 pikë në rrjetet sociale shkruajnë. Sardi i nënvlerësuar nga juria meriton pikët maksimale. Çfarë ke për të thënë, Albi? Po, tash në momentin që... Olta e cilësoj si një kërcim popullor. Dakord, sa tash i shprehet, krahasimet, batutat mund të jenë nga më të ndryshme, se fundja kolorit janë, por këto hyn tek numrat, numri Sardit është nga numrat që them të drejtën, këtë radhë janë numrat që nuk ngelen memorie. Unë u desh ta rishifja edhe një herë këtu në LED Wall për ta rifreskuar si situatë, por thash është numër që nuk ngel memorie dhe mbi të gjitha pastaja Sardi për një numër të tillë, më çka kuptoj është gjajf, ka një kontraksion fizik. Gjë që, si më thonë, postura ti e bën që mos tjetë, si më thonë, në sintonie me disiplinën e saktuar. Për mua një pjesë e këtyre qife mund të kenë mbyllur garën, Kjara. Ne jemi në atë në 10, duket, në atë 10 sapa dhe povim të 11, 12 dhe nuk e di sa ne të kanë ngelur, por për mua një pjesë e këtyre për mua e kanë mbyllur. Nuk do të vazhdojnë më, do të ishte mbyllur. Tashi, në lidhe prapë me këtë qiftë, unë ngelem prapë ides që e kam thënë më parë që Sardi nuk mund ta vazhdojë me këtë garë, se si më thon unë Sardi nuk e shoh finalist. Tash shift nuk ngel memorie, kaq mund të them, nuk për mua e kanë mbyllur këto. Në këto 10 javë ndërkohë pikët më të larta në një herë të marra nga juria kanë qenë për Engine, e cila pati një performancë fantastike. A mendon Eriona që edhe vetë rëfimi që Engji bëri e ndihmuan këtë performancë që të cilësoj si më e mira e mbrëmjes? Padyshim nga ana psikologjike në një moment që ti dëgjon këtë rëfim dhe pastaj shej një performancë që lidhet po me këtë përjetim, e ndihmon, nuk absolutisht e ndihmon. Domethënë emocioni që të vjen ty është shumë edhe më i fuqishëm. Nuk e mohon këtë gjë. Po pastaj nga aspekti profesional, Albi, juria e vlerëson. Mua më pëlqeu si kërcim, me thënë të drejtën. Do të bia dakord që Sardi ka pas kërcime më të mira dhe se sa i të premtes. Ishte emocion i fort, ishte emocion i fort. Pastaj pjesën profesionale, flasim profesionistët. Ne flasim për kërcime më të mira, do të flasim për kërcime më të mira, do thotë janë kërcime që favorizojnë çiftet ose mos sa VIP-at. I favorizojnë, si flasim, i favorizojnë janë kërcime që të rinë bukur veshur si një xhaket. Mm. Por jemi në një pikë të garës, përderisa janë disiplina të ndryshme, njerëz që mendojnë do ta provojnë të gjithë me nun. Dakor, vetëm se të bëjmë dakord për një gjë, mundet mos bësh hapat e duhur, ama të kesh dhënë gjithë shpirtin tënd atë kërcim. Dhe besoj fiton zemrat e publikut. Kërcimi, si më thonë. Dhe mua më duk se Engji e bëri këtë. Patjetër, shiko, është një nga të vetme numra, po themi numri Engji dhe i Xhotës që ishin në sintoni të plot, rrëfimi një me subjektin e numrit. Pikësh pra, tani shkruaj fillim fund. Më lejo të pyes pak edhe për Arnitën, e cila ka qenë është sigurisht një nga konkurrentët më të forta. Por duket se sa vjen edhe po ja ul pritshmërinë. Arnita e humbi garën me Engjin të premtë mendoj unë, meqë ka qenë kjo. Po, Ronaldo përpara do të pyes pak Albin. Si e mendon këtë pjesë dhe çfarë e bëri Arnitën që mos kishte pikët maksimale të mbrëmjes? Ose të vlerësoj pak më shumë siç e vlerësoj. E thash, shiko, unë e them që ka arritur një pikë për shiftet që deri këtu kanë ardhur, nuk mund t'japin më. Është si puna e limonit, shtrydh, aq lëng nxjerr dhe mu themi që nuk ndjen më lëng nxjerr vetëm për thama. Por ka arritur në një pikë që them nuk janë të limituar, nuk japin më.
themon tash, sepse kanë provuar të gjitha gjërat, edhe sepse këta luajnë një rol shumë të rëndësishëm në koreografi. Ndryshe e mendon publiku, sepse shkruajnë të rish në ajër e të mos japësh 10 është skandal. Çfarë ke për të thënë për këtë? Po tash ky publiku mund të kenë dhe 3-4 miqtë e Arnitës që futen aty dhe komentojnë. Arnita është patjetër vajzë shumë e talentuar dhe ka bërë performanca fantastike në dancing. Por me që është komentuar gjithmonë kjo lufta e heshtur dhe pse vajzat kur nuk e kanë pranuar me njëra tjetër Engjina Sufi dhe Arnita Beqira, më mendoj që Arnita të premten e humbi garën me Engjin. Engji dëshmoj që shkojë në një tjetër nivel në natën e 10, sepse unë thash performanca e VIP-ave të premten nuk nisi vetëm kur fillon kënga. Mm-hmm. Performanca e VIP-ave nisi edhe që te klipi. Sepse ky është një spektakël. Po Arnita nuk e ka, nuk besoj që ka garën dhe sfidën me Engjin. Asnjë prej atyre nuk e kanë me njëri tjetër, domethënë padyshim janë në garë me njëri tjetër. E kanë dhe mendoj që e kanë shumë të fortë, por aq kosa zgjidhin ta kalojnë këtë gjën sikur nuk është garë. Mm-hmm. Kështu që është ajo që pak a shumë tha dhe Albi, nuk ke më çfarë të shtrydhësh, ka pasur performanca të bukura, kulminante, por nuk ka më kulminacion për Arnitën. Dhe ky është lufta e humbur për Arnitën mes saj dhe Enxhit, me që janë cilësuar si konkurrente në thonjza gati të ngjajshme. Një tjetër performancë që zgjoi shumë polemika ka qenë ajo e Atalantës dhe Luigino's. Mm. Atalanta duket sikur u dorëzua në momentin që dëgjoi dhe Olten teksa i tha që ti sot duhet ta kishe lënë këtë garë. Shiko, si do duka ajo performancë? Për ta lidhur prap me ato çështjen e shpirtit. Mm-hmm. Do thon Albi besoj bie dakord. Mund të jesh profesionist i shkëlqyer, mm-hmm. Po nëse nuk e ke atë shpirtin, nuk e ke atë emocionin, ylli në ballë. Ylli në ballë nuk më takon mua ta them, i takon tjetër kujt ta thot, por vurari që Atalanta është demoralizuar dhe është mërzitur. Ky ka qenë gabimi i Atalantës. Në, domethënë duhet mos mendonte fare se çfarë mendon Olta X Y Y etj. Duhej të jepte shpirtin. Thoshte, edhe kërcimi i fundit jetë ky sonte, un do jap shpirtin. Dhe më duket sikur është mërzitur. A duhet kishte ikur vërtet Atalanta nëse do kishte patur një eliminim, si mendon? Ja, ja. Riona, s'di të ta them tani. Tashi, nuk jam juria. Një mendim e keni. Ja të ta them unë. Ja ta thot Ronaldo. Tre persona më pak të votuar atë natë ishin Sardi, Atalanta dhe Eni, dhe me sa mbajon mend as Atalanta dhe as Sardi nuk kanë pasur ndonjëherë dance off. Dhe logjikisht Eni i bie që të kishte dance offin e tretë, kështu që nëse të kishte do ishte radha e Enit. Atalanta, po, nëse pra çiftet më të votuara atë natë po flas. Mm-hmm. Atalanta, pse? Jo, o më thash. Atalanta është vajzë. Juria Atalantës? Më fal? Po ja ha hakun Juria Atalantës. Dëgjoj, unë jam një personat që shpesh kam debatuar me Jurin, edhe unë nuk mendoj që ka më vlerë tani natën e 10 të merresh me çfarë thie notë e Juria, çfarë notë vë. Atalanta është një vajzë punëtore, shijon kërcimin, di që ka bërë namin edhe nëpër rrugët e Tiranës me fushatën e Tiranës, me fushatën e saj të marketingut dhe mirë bën në fund të ditës. Po si është reagimi i publikut me që jemi këtu për Atalantën? Është që në publik në sallë bëhet më që e lexoj pak një koment që un po shoh, përveç se te kontemporanja, performancat e tjera të gjitha njësoj nuk ka shumë interpretim dhe emocion. Thonë për Atalantën. Albi, je dakord? Jam dakord deri diku, po nuk kuptoj pse Juria pse ka ngrënë hakun Atalantës. Un mund me sa mbaj mend, Atalanta ka qenë e vlerësuar ndonjëherë dhe e mbi vlerësuar. Gjithonet, se e mbi vlerësuar. Po e mbi vlerësuar patjetër edhe nga Juria, patjetër. Unë shoh dhe mënyrën se si sillen bashkë me partnerin e saj Luigino, që më duket sikur ne jemi më të mirë, të kanë kanë një vetësiguri që unë them që deri diku dhe prandaj dhe ka dëmtuar. Se pas reagimin në momentin që replikon edhe me Jurin, lidhe një replikë patën edhe me Enin, diçka e tillë, se tash nga që kanë kaluar 2 vjet. Pastaj Albin fal ka dhënë një koment i Oltës që ti duhet ta lësh garën sonte, erdhi direkt pasi Atalanta rrëfeu vitin e saj të jetës dhe tha që unë i kam dhënë stop komenteve online. Pra ti praktikisht në një farë forme të regoj që rapje pre e nga grepi i Olta, sepse bëri fiksin nga këto momentet që bën online. Kështu që Atalanta nuk duhet ta kishe vazhduar dhe s'duhet ishe marrë fare me këto moment, si, po gjithsi moment. Sa si tikte nga gara? Sa të nuk duhet ta kishte vazhduar, me dova duhet ikte nga gara. Ka tjerë që duhet ikin para Atalantës. Do të diskutojmë edhe për performancat të tjera. Yllja sa mbrëmje, Irgeni na surprizoi të gjithëve. Pas se te isha unë. Rëmbeu 5 pikë. Po kishe qenë ende në garë, kurioz dhe kësha që ndë të shia. 5 pikëshin e rëmbeu në maratonën e kërcimit. Dhe plot 20 pikë nga Juria shkuan për Irgenin për javën e ardhshme. Disa komente t'i lexojmë pak. Sa i përket ja të ta them unë, aty postimi Kiara i kishte bër like dhe grida duma. Pse mos të quhet fitues që sot thon për Irgenin? Ja të ta them unë, aty postimi që ka pasur shumë views në Instagramin e dancing, pashë që kishte bër like dhe grida, pra një person që jo let jep grida like. Duma. Grida duma, jo let jep like në Instagram.
dhe tregoj që një dhe njerëz me nivel siç është Grida e zgjuar, e lezuar, e kanë pëlqyer dhe e kanë vlerësuar performancën e Irgenit. Irgeni ka treguar që është djalë me vlera, pozitiv dhe ti, i kënaqur njerëz që del të premte. Doble që bëri Fifi ata se kaloi, kishte dhënë lajtë Dua Lipa pa e hoqë. Jo çfarë? Oh? Po. Po. Albi, e këtë sakta këto monitorime. Ka zhe pak të performansa e Fifit me qënë se jemi këtu dhe e përmëndëm, pati shumë diskutime dhe ajo si performans. E? E Fifit dhe e Gracianos, po. Duket si kur Fifi jep emocion. Shumë. Janë shprehur, por nuk kërcen. Se atë madhe Fifi, kështu që. Si të duk, si e dherëson ti, Eriona? Po, ka një gjë, unë jem të gjykimi i qytetarit të thjeshtë. Unë nuk shoh hapat, unë nuk shoh dot pjesën profesionale. Te erdhi emocioni Fifi, domethënë. Po, absolutisht. Edhe Irgeni, unë mendoj që kishte Chelsea, ose më sakt, pse kishte aq sukses, sepse ishte shumë e fuqishme nga ana emocionale ajo e Irgenit. Një gjë artistike pa emocion nuk është e bukur. Pikrisht, pra, duke qenë dhe prindrit aty, imagjinoni, domethënë, çfarë nuk e imagjinoj dot se çfarë mund të ketë përjetuar Irgeni aty në atë studio. Bëri superhedhje, akrobaci aty. Po, pra, dhe në rrjetet sociale shkruajnë njësoj siç komentoi edhe Juria, që Fifi jep emocion shumë, por nuk ka lëvizje. Po si mos pas lëvizje, jam se kuptoj thosë, si s'ka lëvizje. Një nga këto komentet kështu shkruan. Është lëvizje gjatë në fillim fund, e ke performancë, patjetër, që edhe mua më emocionoi. Nuk u themi mund të ishte një nga numrat më të mirë të Fifit, po patjetër më ka lëvizje lart, ka lëvizje parter mbi tokë, ka dinamik në sinkronitet të jashtëzakonshëm dhe me trupën mbrapa që është dhe ky një risk. Kur kërcen shiftit kesh gjashtë vetëm mbrapa patjetër. Pra po si gjykon gjithë komentet e juris që thanë që nuk shohim lëvizje, sepse nuk e di tash çfarë, nuk e di strategjinë e juris, ndoshta ose duat ta motivojnë që nuk e di çfarë duan ti nxjerrin. Do ndoshta juria shef rezerva ende tek Fifi dhe duan ti shpërthen ato. Duan ta nxisin më shumë po. Bomën atomike, për mua ishte një numër shumë i bukur, vetëm për vetë pjesës finale të Kashës, si duket sikur ishin tre gushumicë dhe kishin numër kucët, nuk e di një gjë tjetër që mua. Kalon tek performanca e fundit e mbrëmjes, ajo që u cilësua si më e dopta, pse që është Ronaldo? E kishte me kashtën, më duket, ëh? Jo, kashtë ishte gjë shumë e bukur vizualisht. Jo. Jo, unë se kuptova elementin e fare. Flasim pak për Enin dhe për Odetën. Duket sikur Olta gjatë gjithë kohës ja faturon të gjitha Odetës balerinës, pastaj për këtë gabim që Eni mund të realizojë. Oltën mund ta quajmë në thonjza ogurin e zitë e Nishëut në këtë spektakël. Sepse kur publiku nuhat dhe di që këto dy njerëz kanë një marrëdhënie miqësore, fillon dhe të në thonjza të urren më shumë sepse nuk i ka qejf. Nuk i ka qejf të gjëra. Dhe mbi të gjitha, pavarësisht që mendoj që është skenari i dobët nga ana të dyve që ja dy puntata kanë bërë sikur kanë debatuar dhe sikur janë zënë. Po të ishin konsultuar me mua do kishte dalë më reale, sepse nuk më pëlqen që bëjnë sikur zihen. Modestia në kulm Ronaldo. Pa, po un jam mish i këtyre gjërave, të lutem. Dhe në fund pastaj ti shkon dhe ja faturon fajin Odetës, që për mua nuk është fair dhe nuk është korrekte. Pra kur bani asaj performancë ishte Odeta, një nga balerinat më të mira shqiptare që kemi. E thon gjithë këtë gjë dhe nuk mund t'ia fatorosh fajin Odetës, sepse nëse Odeta bën koreografin, e bën atë gjë që Eni të dalë sa më mirë. Pra nëse ka hequr element, do thotë që Eni nuk i ka zbatuar dot. Që Odeta është munduar të bëjë më mirë. Ama kujtoj ndjes Olta. Kujtojmë këtu që kërkoj ndjes për mënyrën e fajin, për mënyrën se si foli. E kritikoj kryetari, po mos ta kishe kritikuar kryetari, nuk do kërkonte. Domethënë nuk mund të bësh sikur ti në thonjza e bie shokut tënd dhe pastaj fajin e ka Odeta, apo jo, nuk e ka fajin Odeta. Albi, a mendon që Eni ka kapacitet më shumë se ç'po jep? Mendoj që jo. Jo. Edhe Eni është i limituar. Mendoj që jo. Është, domethënë, gare mbyllur edhe prej nata 10 ishte nata finale. Mendoj që jo. Në komentet në Instagram shohim shumë kritika për Enin, madje dikush shkruan Eni nuk e justifikon vazhdimin e garës. A mendon ti Albi që do të jetë i eliminuari i kësaj jave që do të vi? Do të jetë një kritik në Instagram nga një profesionist. Nuk mendoj që populli kupton deri në të lloj detajesh. Shiko, ka një gjë midis tyre të dyve, edhe midis Eni dhe Odetës, nuk i shoh shift si një, si them, si ko ka një mbreti me kurorën sipër, nuk ka një disbalans, ka një mungesë edhe kimie do thoja, pak skematik, pak të kornizuar, pak klishe, dhe një çift që nuk ka flirt, nuk kanë flirt, nuk kanë flirt. Flirti është baza e një kërcimi në çift. Nuk ka flirt, dhe kur nuk ka flirt, nuk ka kontakt, nuk ka ngjizje dhe nuk ka fëmijë. Albi, më fal, më sa mbaj mend të premtë në klipin i tha që kënga ishte zgjedhur nga ai sepse e përfaqësonte. Po. Enin e keni parë të mrekullueshëm dhe shumë të bukur, duhet të thonë kjo, në tangon e parë që ka bërë apo në zhanër të tjerë. Më tangon e parë.
Po pra, mendoj që mund të kishe zgjedhur një zhanër ose një këngë që i rrinte më mirë, se Latina nuk është se i rrinte fort mirë. Në vetë faktin që këta e kanë të drejtën vetë zgjedhjen dhe përderisa koreografitë i bën dhe Odeta, do thotë që këta kanë zgjedhur gjën më të mirë dhe ky për mua ishte një numër, ishte aperitiv komplet, si ishte për natën 10 kjo si numër. Komplet aperitiv. Po pra, prandaj po them, tango jeni natën e parë ka qenë fantastike. Sigurisht, po themi natën e parë, kishe zgjedhur një pas apo ka dion. Gjithsesi mendim. Ideja është që në natën e 10 duhet të kesh shumë progres, po, sepse tani shihen gjërat me shumë detaje se më përpara. Ky është numër ditëlindjes, nuk është thjesht për skenë. Numër ditëlindjes, po patjetër. Nuk është, po nuk është për natën e 10 ditën e star, patjetër. Bërim mature, mund ta them, okay. Nuk është fare. Megjithatë, do të shohim në javën e vazhdimshme çfarë performanca është, diçka mund të ndryshojë nga javën e parë. Nga pjesa që kishon kur pas të numrit që kur filloi. Po. Okay, thash. Në momentin që Eno i bëri një pyetje Enit për sa i përket Atalantës, nëse ajo kërceu më mirë se ai apo jo, ai nuk ju përgjigj. Megjithatë, në sallën e provave ai ka një koment dhe një mendim për secilin, jo vetëm për Atalantën. Ne shohim bashkë dhe kalojmë në publicitet. I kemi sërish në këtë pjesë të dytë bashkë me Albinakun, Erona Rusin dhe Ronaldon. E përmenda edhe pak më herët. Por dua që të ndjekim bashkë se çfarë bëhet në sallën e provave, se çfarë thuhet lart e poshtë. Fan Club ka një rrëfim ekskluziv. E shohim bashkë dhe e komentojmë. Kur shef personaje që ka dhe një para sa të tjerë. Qiko, unë me dojë që kërëcimi nuk është të pikë bratë, është obvious, shifet, ku shkërëcen, ku shka, ku shumë është qarë. Ku është të dhe të shumë, ku është dhe të shumë. Ku e që ka të banë në një engjë, jashtë skenës, jashtë një minutë. Ka në cilë atë? Jo, jo, së të në cilë. A dhe sa së të rimu në lojë? Jo, së të publiku, jo, rinë e të E nda një fje, për të patikën e simpatikën, në të datë. Zëmërë, pëse në të janë kaqë për të zemi zëmërë? E që po të ashtë me publiku në lojë? Jo, e. Po të do të janë të dyja? Të dyja, të dyja. Po të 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 shanë një që janë që për të zemi zëmërë. Merë, Atalanta, një sojë më të parë, një sojë më të në në. Në sojë e shjo, ishte me i prezentarë, po të shumë. Jo, po kështë se një zonë me endit ishte. Ja, më shtojë. Ja, ja, ja. Për të po. Êshtë i dhe gjithë dhe ishte. Shtojë me Atalanta. Një zonë. Së jam dhe. Një zonë. Ja. Më kam dhe. Zbëti një një pëllore. Ja. Ore, unë jam publika, dhe të më ju në dojë publik, unë jam publik. Fiki është e sakë, nuk përse kërë. Gjino u pa në një diskutim me njëri tjetrin. Do dhe atyre se pak e rionën, pse duket sigur të gjithë kanë këtë tendencën që në spektakl, apo kur i drejtojt kamera, i përgjigjen të gjitha pyetjeve dhe pas kamerës shpërthejnë. Se kuptova këtë antën. Po pra se Eni ka thënë që këtu të luajm këmbët dhe jo dhëmbët, po Eni jo i luka dhëmbët, po tani, i bëka namin. Që t'jemi të qërt, askush nuk do të donte që të filmoj në mënyrë të fshehtë. Besoj që Eni nuk e di që është regjistruar në këtë moment, kështu që po ta Po ta kishte rëfyer historinë e jetës pas këtij klipi, besoj që këtë klip do e transmetonte si momentin më të dëmshëm se përderisa një njerëz flet në sallë kërcimi dhe pa kënaqësi dhe nga juristi me sa dëgjova. Po të gjithë ata kanë pa kënaqësi. Po ti vendosësh kamerën, të gjithë kanë pa kënaqësi. Po pse nuk e thua në live? Pse bën si i mirë në live për 8 javë që ti dukesh si profesionist? Ndoshta është edhe emocioni i mbrëmjes, ë? Jo, më bëri habis e dija për... I performancave, që nuk ka rinë të shprejnë, si që si duhet, se ti ke qënë dhe vetë pjesë e gajë. Unë njësoj jam kjara, unë njësoj jap gojës edhe off camera dhe në re kamera, kjo ndoshta dhe më penalizon her pas here, po kjo jam unë në fund ditës, dhe këshu kam zjedhë, dhe jo të jem dryshe në off camera, dhe jo të jem dryshe në live. Me që nëse u përgjigjë Ronaldo këtu, po të bëj një përgjigjë. Jo, unë nuk ka problem, unë ta e përgjigjën, po thjesht më bëri përshtypje reagimi. Tani, timi sinqert, unë nuk do doja të isha në pozicionin as të Enit as të Luigi-nos, që t'jemi sinqert, edhe mos bëj hipokrite. Luigi-no regular se është fituesi në fuqi nga vjetë. Gjithsesi, së dyti padyshim që gjithse cili prej nesh zgjedh edhe çfarë të thot publikisht dhe çfarë jo. Besoj kemi këtë të drejtë apo jo? Se po ti për të rrëfyer tani un po tulesha në koltukun e Seluan Topi. Ata kanë kamera edhe tek videoja, nuk është se nuk
Nuk ka pa video. Ka pritur. Kamerë fare në palestër. Jan kamerë. Okej, okay, se nuk e kam parë nga brenda pjesën e brendshme të palestrës ku ata stërviten. Monitorohen gjatë gjithkohës nga kamerat, edhe gjatë provave, gjatë. Nëse kanë ditur çfarë po thon, atëherë është tjetër gjë. Mendova se ata nuk e dinin. Patjetër që kanë ditur. Okej, okay, në rregull. Sa për pjesën e juris nuk do bia fare dakord me Enin. Dy profesionist dhe dy mos gabojmë përmendi Amiçin, nuk më kujtohet formula Amiçit, po janë dy gjëra krejt të ndryshme. Amiçi është një talent show. Ky Dancing with the Stars është një show kërcimi, po nuk është një gar alla Amiçi. Nuk shkojnë të rinj, të cilët sprovohen edhe kush do dali më i mirë. Ktu kemi disa personazhe VIP, pra është pak e ndryshme mendoj formula dhe mos gabojmë formula origjinale vet Dancing with the Stars parashikon që dytë mos jenë profesionist apo jo. Po. Ah, ashtu da. Kështu që pastaj një sekond kush e përfaqëson publikun nëse nuk janë dy jo profesionist? Shoqja jenit. Tash Kiara. Të cilës i ra në tip. Albi, të pyes pak sepse Eni u shpreh pak kënaqur nga ana e komenteve të juris, sa i përket Valbonës edhe Oltës. I ka treguar që duhet jenë shumë profesionist në gjykimet e tyre. Por, nëse ata do të ishin shumë profesionist, a do të ishte ende Eni pjesë e garës? Nëse juria do të ishte shumë profesioniste, atëherë bie që do të ishin shumë profesionist mbi një profesionist. Një kjo. E dyta, në lidhje me, po themi, prapaskenet e këtyre, shiko, bota e baletit, mund ta them me plot gojë, bota e intrigave më të mëdha. Dhe unë këtë gjë e kam mësuar, jo në Shqipëri, e kam mësuar jashtë, sepse u nisa edhe nga Arioni që tha Amiçi. Nga një provojim e Amiçi, njëra i ra murit me ballë për t'u ankuar tek Maria de Filipi. Po ajo se mori para sushadi se kishte zënë dhe gripi. Ma beso këtë gjë. Po, ma beso këtë gjë. Do në është një bot intrigash. Kështu që të gjithë neve impostohemi, si ta kemi parë me një vajzë në jetë që duhet të tregojë anët tona më të mira. Të gjithë impostohemi në skenë, më të mirë të nënës, më të artikuluar, më të edukuarit, por e vërteta është jemi shumë të bukur në aparencë. O me që këthejmë pasaj shpinën, jemi qende më të pista. Ta shtë një ideja këtu. E cilsoj engine si ajo që nuk do të bajt mund të Dancing with the Stars, përveç një minutit që ajo kërcen. Kënë koment për këtë pjesë? Kush e cilsoj? Eni. Eni Sheo, po. Pra, ta shi është ambicia, është gara, kopton të shi, ta shi të gjithë kanë zirë dhëmbët. Dhëm të mprehur, dhëm të pamprehur, po vetë infektuar. Po Atalantën e sheh si rrezik, sepse edhe për Atalantën tha që nuk ka bërë asnjë progres që nga dita e parë deri më tani. A sheh si rrezik Eni? Eni e sheh si rrezik Atalantën. Kam përshtymin që duket sikur shumë... do të nënversoj dhe të zvogëloj të gjithë konkurrentët. Po më patjetër është drejta e Enit shprehet, por kam përshtymin që Eni më shumë sheh si rrezik veten e vetë sesa Atalantën. Që do të thotë? Që nuk është i qartë akoma. Nuk është i qartë në vetveten e tij se kush është dhe çfarë po bën dhe kush duhet të jetë. Flas në lidhje me këtë format të Dance with the Star. Po këto janë gjëra më të pakta që ndodhin këtu në backstage ose të pyes pak edhe Riona, mendon njësoj për sa i përket Enit që ndihet i rrezikuar gjatë gjithë kohës? Tani, prandaj nuk e di nëse ndihet i rrezikuar se nuk jam brenda trurit të Enit, por besoj që ka një lloj sfide me veten përderisa flet në këtë mënyrë. Po të ishte pak më me vetbesim edhe më i sigurt, mendoj që do ndihej edhe më mirë. Unë doja vetëm thoya një gjë, se jo vetëm bota baletit, edhe bota televizionit është shumë e egër edhe shumë e ashpër etj. Por ama, mos duket kështu si klishe edhe dhënie mesazhesh, nuk ka nevojë që të shkëlqesh vet duke zbeur shkëlqimin e të tjerëve. Mund të shkëlqesh vet duke shkëlqyer nga pak edhe të tjerët. Pra nuk ka nevojë të ulësh të tjerët për të dalë vet në pa. Mund dalësh në pa duke madje edhe me ata të tjerët të rreth rrotull teje që shkëlqejnë. Edhe mund të shkëlqeni të gjithë bashkë. Kjo ishte për Enin. Kjo ishte për Enin. Po, jo vetëm për Enin, ishte për çdo që mundohet të eci përpara duke ulur të tjerët. Fue Ronaldos, të ishte edhe për Ronaldon. Por Ronaldos pse? Unë jam shumë dakord me këtë shprehje, Riona. Jo, nuk e di, po s'është në garë Ronaldo, nuk di të ta them. Ai vazhdon të jetë akoma në garë. Një njerëz. Ah, vazhdon të jetë akoma në garë. Wow, kam filluar të jap kurs të kërcimi. Patjetër. Për dasma. Dasma, fejesa, çfarë do lloj gjëje? E kam më në përgjithësi, e kam më në përgjithësi, sinqerisht. Domethën, unë mendoj që ka një lloj sfide të fortë brenda vetes Enit, përderisa shprehet kështu. Dhe nuk jam dakord fare që Enxhit nuk do mbahet mend vetëm për atë 2 minuta, 1 minutë. Po e ka. Unë nuk të sfidoj dakord fare. I ka dhënë lezeti këtij dancing dhe është një super. Enxhi është finalistja për mua. Po, edhe për mua. Po e krahasoj me Xhulin, ndërkohë Xhuli është skualifikuar nga gara. Ai krahasoi nivelin e kërcimit të njëjtë si me Xhulin. Po Enxhi nuk është një producent spektaklesh tash që ta di kush do harrohet, Enxhi apo Atalanta. Tash secili të punoj për yllin e vet të ball.
Tashi, sepse secili ka të bazojë fantazitë e vetë, është re, ka kohë dhe i komentojmë, analizojmë. Ka kohë për të shkëlqyer dhe nëse do harrohet, tu po nuk besoj që harrohet. Siç është nuk është harruar Elhajda, që ka shkëlqyer vjet, ku Enxhi do ta quaja pak a shumë njësoj. Jo, nuk harrohet, Juliana ishte nëse luan topi. Po, ishte ditën e djeshme nëse luan topi dhe unë ja thash dhe ja them prapë edhe publikisht që unë mendoj që po, mund të qëndronte, mendoj që mund të dilte dikush tjetër përpara saj. Kush? O, bo. Kusht të të kishtë e ikon. Dëgjoj, edhe unë këshu mendoj për vetën, po ka një cikl eliminimë është pra, dhe duhet pajtoj me këtë, që kur futë është një spektakl, një dit do eliminohesh. E sigurisht. Para kohë, pas kohë, merë më të mirë. Po fletë është Eriona që po fletë përsa i përket këti eliminimi, që nuk duhet ishte Gjuli. Po mendoj që mund mos ishte Gjuli, por... Mirë, dikush që nuk kërcen dhe aq mirë, po ta bëj pyetje ndryshe. O, bo. mundet një prej tyre mendoj edhe Atalanta. Atalanta. Po, mendoj. Duhet kishte dalë përpara Xhulit, sipas teje. Qofsha e gabuar, po. Si çfarë ndodh, çfarë mendoj unë Kiara? Ne themi gjithë Atalanta, siç kam thënë unë dhe për Sardin dikur. Po. Siç kam thënë nuk mbaj mend edhe për Enin. Edhe për Enin, po, ka thënë që do largohet. Si çfarë ndodh si me këta? Tash i them, këtu është një lojë koreografie, se për mua janë të gjithë aty. I kanë dhënë, i kanë zbrazur të gjitha. Janë nudo, po mirë, janë artistike. Juliana dhe Enxhi nëse do t'i krahasonim, a mendojnë që vlen ky mendimi i Enit që janë të dyja në të njëjtin nivel? Po mirë, tash e ka thënë Enit, sa ka thënë Baret Maestro këtë gjë, po. Tash jo. Janë të gjëra të ndryshme, nuk ka krahasim fare, absolutisht jo. Tash lidhet edhe me Atalantën, ë? Tham, po. Mund t'i fusi një numër Atalanta këtë radhë. Edhe për mbys komplet rezultatin. Po. Dhe kjo është e sigurt. Mund të surprizoj, është numri e bën Kiara, e bën numri gjën. Nuk e bëjnë më këta. Këta thash janë zhveshur komplet, i kanë dhënë të gjitha. Jo vetëm këta, po dhe shoqërorët e tyre. Ka. Ja, mund të bëjë një vërtet të kush shpreh që të shpreh. Edhe Sardi që doli javën e kaluar shumë lart për sa i përket pikëve këtë javë, nuk shkoqeu. Sidomos me një latinë që pati në natën shqiptare. Jo, kush pret Albi, jam kurioze, kush pret Albi vërtet që mund të surprizoj? Në trenet kanë ngelur apo vetëm 4. Okej. Kush pret vërtet që mund të surprizoj? Sajmir Koreshi. Sajmir Koreshi, ndoshta të gjithë ose po të gjithë varet surprizë, po nuk është se presni një surprizë, thash këtu është gjithë kursi koreografisë, Eriona. Koreografia bën gjithë gjën. Kaq. Por tash mund të them dhe unë i preferencë time se kë mendoj unë ose kë mendoj unë për shumë si final preferencë, ashtu si e shoh unë nga ana profesionale. Mhm. Enxhi patjetër. Fifi patjetër. Po. Gjota pa tjetër, që ishte po, surpriza. Po, për Fifin që u përfol, që u shpre Luigi, no? është sakt, por nuk është serios, dhe se nuk e kuptova shumë këtë... Po, edhe nuk e kuptova të serios në shkuptim. Si e interpreton ti? Nuk është serioze në shkuptim, se qa është karagjose, se kuptova të. Si nuk është serioze, përsa i përket performancave, kam përshtypjen. Kushe ka thënë? Po, pse Luigino. Nuk e di don ku janë performancat karagjoze që nuk është serioze në performanca. Mos e kanë serioze në kuptimin e aspektit profesional, nuk është dash serioze, po s'ka pse thiet, nuk është balerin profesioniste. Si, mos jo, e kanë këtë shumë, kuptim. Është shumë se unë kam përse e njoh dhe Fifin shumë serioze dhe shumë kërkuese në performancë, është komplet serioze. Ka dobësuar Graciano, është dobësuar vetë dhe ka dobësuar dhe Graciano 10 kile. Është shumë kërkuese, kështu që nuk e kuptoj në çfarë korrelacioni e ka thënë Luigino të gjithë, nuk është serioze Fifi, po. Atëherë tham, thash tre emra. Thash tre emra më duket, ëh, po, për finalen. Mm-hmm. Tjetër kush është i katërt? Sardi. Jo, këtu ha debat midis jam tek Arnita jam. Ah, po. Arnita. Do të shohim se kush do të eliminohet javën e ardhshme. Doja të pyesja pak edhe Erion dhe Ronaldon. Kush mendon që e ka radhën, se e kemi bërë si traditë këtu që pyesim gjithmonë. Okej, tre çiftet më pak të votuara ishin Atalanta, Sardi, Atalanta dhe Eni. Këtë javë, mm-hmm. Se ndoshta javës tjetër ndryshon çdo gjë. Po. Një Atalanta ose Eni? As nuk e besoj se Ronaldo. Cikli i Enit mendoj që ka mbaruar, kështu që besoj që është radha e Enit. Po në finale, kështu? Fifin, Enxhin, Jordan, edhe Sardin. Okej. Okay. Ronaldo? Pa diskutim që Enxhin e Sufi, Fifi, Atalanta, sa i përket një mashkulli që mendoj që do jetë një mashkull ndahet me Sardit dhe Irgenit, po varet nga numrat që do kenë në dy javë të mbetura, po uroj shumë të jetë Irgeni. Po është e përcaktuar që do jenë 4 çifte për finale, a? Se mos janë 5 çifte, ka gjithmonë 5. Bazohemi gjithmonë nga viti i kaluar, ose mund të jenë okay. Më shumë, po, nuk e di. Mm-hmm. Mirë, besoj që Eni do të ketë vetë një përgjigje për sa i përket tyre deklaratave që për të këtij rrëfimi ekskluziv që kemi marrë këtu në Fan Club. Ndërkohë unë doja të falenderoj Aeron Arusin. Faleminderit për shumë, të kanë rrëfosur edhe Ronaldon. Shumë faleminderit. Bashkë do të shihemi në pjesën e tretë.
shkuar në studio Valbona Selimnari. Miserde. Nisë u gjeta. Përshëndetje, si jeni? Sa shumë dashuri nga publiku. Dy vite radha si në Dancing with the Stars. Artisti jeton edhe për dashurinë e publikut, kështu që unë jam ndjerë me fakt që ka. Apo Valbon. Valbon, dy vite pjesë e Dancing with the Stars. 10 javë plot me emocion në këtë sezon. Si e ndjerë gjatë kësaj kohë? Duhet jemi sinqert? E sinqert fare. Unë jam gjithmonë përgjithësi e sinqert. Le të themi që këtë vit nuk kam pasur të njëjtën energji me vjet. Do me thënë, ka shumë gjëra që nuk më shkojnë në këndvështrime ndryshme. Ndoshta, se di ka shumë agresivitet. Duke se kur kam më shumë se e vjetë. E ke tek energjia në përgjithësi të konkurentët? Në konkurentët gjithmonë, unë s'kam asnjë. Me të tjerët jam super ok, produksioni është super produksion. Kurse me, se edhe kjo energjia që ata me njëri tjetrin bëjnë, për cilët dhe kene, pavarësisht, jo për baldjes që ata kanë direkt me ne, por dhe ajo që ata kanë me njëri tjetrin, në një farë mënyre, unë në përgjithësi konkurimin e shoh si një sfidë më shumë e veten sesa me dikë që ke përballë. Njeriu do t'japi më të mirën e tij dhe për dhënë më të mirën e tij nuk ke nevojë të thuash ai nuk bën dhe mua më demoralizove. Në qoftë se unë kam demoralizuar, ti duhet t'japësh më të mirën tënde se te fundit ajo të shkon ty. Mm-hmm. Është një rezultat që i shkon secilit personal. Unë se kuptoj, domethënë ndonjëherë ca debatet tyre asi nuk mi kap truri. Valbon, me që më dole në temë, se ti je një natyrë shumë e qetë dhe është shumë e vështirë të çosh ty teksa del nga vetja. Së është ashe qëtë, jo. Oke, okay, me qëfar kemi parë për pjesën e juris? Ashtu, nuk e ashe qëtë? Shiko, unë kam një personalitet shumë të fort. Po. Në përgjësi, nuk kam dëshirë të bëj debat me njerëzit. Mm-hmm. I pranoj njerëzit ashtu si që janë. Dhe kjo është një gjë që ja quaj vetes të mirë, se dhe më dimon dhe mua. Shiko, nuk kemi ka i shumë kohë dhe energji që ta shpërdorojmë. Unë them, ai shumë të shtrejnë, ai kam emocionet e mia, dhe ato të nervit. I kam të shtrenjta, më nuk mund të argjoj kohën për njëri që s'më intereson fare. Dhe kjo është një gjë që un kam marrëdhënie me veten. Mm-hmm. Albi më njeh se kemi shumë vite që jemi miq. Nuk e prish gojen, por po ma bëre borx, vend personalitetin tim, kjo nuk e bëj më. Meqense këtë vit the që energjia nuk është e njëjtë. Ke diskutuar shpesh herë me konkurrentët. Kujtojmë këtu me Inën, me Ronaldon së fundmi dhe me Atalantën. Dgjoj ka një gjë këtë diskutim më shumë për pjesën e kontestimeve që ata kanë kundrejt juris, që duhet të përmirësohen çdo javë dhe mos të përgjigjen juris? Jo, po nuk, jo, si, nuk ka të bëj me mos të përgjigjen juris. Ata do të përgjigjen juris për aq kohë sa kanë atë mendim. Mm-hmm. Unë jam absolutisht një njeri që respektoj mendimin e lirë. Por në momentin që ti atë e përdor për të bërë skup ose për të krijuar problematika, kjo është për mua ka një probleme karakterial. Kush mendon që ka bërë këtë gjë? Po të flasim për Inën, meqense e nisem me Inën. Oh. Ina, përveç se dashamirësisë time, s'ka pasur asnjë gjë tjetër. E para që unë, siç e thash më parë, nuk e harxoj kohën, as emocionin të nervit nuk e harxoj për asnjëri që nuk më as e njoh, as më intereson dhe as do jetë pjesë e jetës time. Por si nën, si grua, si njeri që kam një botë shumë të madhe, dua që dikujt t'i flas për mirë, sepse mendoj që ajo këshilla ime do t'i vlej asaj në të ardhmen. Sepse unë kam një eksperiencë tjetër, dhe Albi, që është gati një gjysmë shekulli. Dhe një gjysmë shekulli, ajo asë percepton, se kur shkoj ajo sa unë do kuptoj. Ajo thot unë jam në mbrojtje të grave, dhe gjëja më e parë që bën, fyën një grua, që isha unë. Dhe unë prap jam e qetë, dhe mundohem. Unë e nisa debatin, jo për të fyër Inën, për ta mbrojtur Inën. Se doja t'i thoja, ky është një debat që s'takon ty. I takon partnerit tënd, dhe partneri tënd duhet të ketë zor që të vë ty në pozitën të përballesh për të. Domethënë gjithçka që unë nisa ishte, dhe ajo thotë, si jemi në komunizëm. Ç'a do thotë si është komunizëm? Do të thotë që kur flet dikush ti mos e respektosh, ti ndërpresësh fjalën, kush e drejtoi fjalës tu? Me ç'a guximi ajo më pret fjalën? Kuptoj. Si, do thot që s'ka edukat, do thot që s'ka respekt, do thot që është me komplekse. Ti thuash dikujt, fusho që unë të mbaroj mendimin dhe pastaj fol ti, këtu nuk ka asnjë një gjë për t'u acaruar. Po ky është problemi i tyre, këta duan të bëhen viral me
Do me thënë mua më vjen keq. Nuk e di nëse ti e ke parë, Ina ka qenë e ftuar këtu në Fan Club dhe ka bërë një koment për ty. E shohim në një herë dhe të marrim dhe një përgjigje për teje. Unë e dija shumë mirë që nuk do merrja pikë nga Valbona, që pa filluar kompeticionin, nga shikimet që kishim në për backstage kur rrahasheshim nëpër korridore, sepse ti thjesht e kupton kur një njeri të pëlqen dhe kur një njeri nuk të pëlqen. Por do kisha vlerësuar dhe ndershmërinë e të thënit që dëgjoj, ti mund të performosh çfarë do lloj gjëje që të duash, dhe mund të jesh në nivelin më të lartë të mundshëm, por ti mua nuk më pëlqen në skenë dhe prandaj ke 6 pikë. Pra, me pak fjalë, dija që nuk do të merja pikë nga Valbona, sepse më shikon të shtrëmbër në për koridore. Po, është gjëja më absurde që mund të thot dikush, në qofë se Albi më nje prej 30 vjetësh, mund të thot nëse unë mund të shikoj shtrëmbër njëri. Unë shikoj shtrëmbër ata që kam minat. Jo, ata që asë i njo dhe asë kam pse ti ke minat, kur nuk i njo. Po pse ka patur këtë mjesi? Është kompleksi tyre, zemër, është thjesht kompleksi tyre. Është, ata duan ta gjejnë me se zbën fajn diku. Ajo bëri, në fakt ajo nuk ka bërë debat me mua, e ka bërë debat me veten, ore. E ka bërë vetëm me veten e saj. Çdo gjë që ajo bën është ajo, tregon veten e saj. Unë nuk kam problem, kam ku, s'm kam mbetur ta tregoj me debat me Inën. E para, e dyta, zoti më po të them që sinqerisht nuk kam absolutisht, s'kam pasur kur asnjë. Edhe bile sa të ditë që më ndërpreu fjalën e mendova si një fuqi të lezetshme të një vajze që është akoma e paritur. Por jo si një gjë kundra meje. Unë nuk marr asnjëherë një gjë kundra meje, askam dhe askam se të kanë njerëzit me mua. Do të thënë nuk ka shans që unë të kem pasur inat ose të kem inat në njërin prej tyre. Me mua mund të bësh debate sa të duash, unë kam bërë debate me Albin me duar në vesh. E kemi mbaruar debatin, e kemi lënë aty. Valon, flasim pak edhe për konkurentët e tjerë. Cili prej tyre ka pretenduar më shumë se çka dhën? Po të gjithë pretendojnë më shumë se çka dhën, ata nuk e kuptojnë. E di çfarë u thash herën e fundit? A ka mundësi që të gjithë këtë energji që harxhoni duke u marrë me ne, ta harxhoni për të përmirësuar atë që neve ja u themi që e keni gabim? Kush është problemi që unë kam me ata? Ata janë artist, disa kanë nisur karrierën sot, disa kanë një karrierë shumë të mirë, urojnë me gjithë shpirt të shkojnë sa më lart. Edhe, kush është problemi që ne mund të kishim me ta? Përveç se duhet jemi të drejtë me se cilin për tyre. Unë me Albin kemi qënë pjesë e jurive dhe kemi ndarë bashkë edhe shqecimet që kemi kur shpesherë na duhet të themi të vërtetën. Po nuk e kam i thënë 100% vërtetën. Se po të dua unë të analizoj ata nga maja e këmbës dhe dike floku, më besoni dita bëj. Nuk e kam artikuluar e para se i takon të profesionistëve, e dyta sepse nuk dua... nuk janë balerin, janë artist, duke që mos qënë, neve lupën e kemi pasur më të kontroluar. Por në moment që ti vjen në fund, unë e me detyruar, sepse pas taj vjen Albi dhe më thotë, po ti pse mua, edhe këtu kanë të drejtë, kur unë jam e pa drejtë, dhe dikujt ja fshe, dhe dikujt si ja fshe. Por që a kemi fshehur të gjithve gabimet që bëjnë, dhe që njerëzit në ekran nuk i shojnë, dhe neve aty në skeni shojmë, kjo është 100% e sigurt. Ata s'kan për të besuar kur, ata i gjejnë probleme ke bona. Ata nuk e gjejnë problemin ke vetja. Ata nuk thonë, pse bona mua më tha, që nuk kam staturën, pse bona mua më tha që je i ngrirë, që je trungë, që këmbët nuk lëvizin. Do me thënë, ka ca gjëra që edhe vet a ideali që është shoqërusi i tyre partneri, lutem Albi më ndimo, duhet t'i shikoj gjdo gjë që ata vënë në lëvizje. Pra që kosa janë artist, një pjesë e tyre, dhe kanë mundësi të managjojnë ndjesit, si mund të bësh ti një kërcim kërcen, edhe ftyra shumë. Gjithmonë kështu. Jo më jo, se ai kërcimi ka një ndjesi. Ai kërcimi vërtet ka lëvizjen e këmbëve që duhet të jetë korrekte, ka lëvizjen e krave, shtrive të gjitha ato. Por nuk mund të shkoj pa mimik, se është art. Nuk mund të shkoj pa ndjesi. Dhe çdo muzikë që ata kanë kërcyer ka një thelb. Atalanta bënte diskutime, postur s'kishte, portretin e kishte komplet të ftohtë të that. Shikoj Jurgjilon ishte i tërë në ndjesi. Se e ka koreografia edhe ndjesin. Shko një koreografi pa ndjesi më Albi, a mundesh t'ja u shpjegosh tyre njerëzve? Një fytyrë që ri gur, kur trupi duhet lëvizi me gjithë portretin. Më e keqja është se aty ka pasur, ka vipa me ndjesira, apo pa ndjesira të tila, por unë do thoje që ka, nuk do t'a them du se kush, po ka pas edhe profesionist, po themi në thoje se profesionist, shoqërus,
me portrete të tilla, që unë quaj kështu statuja allçie, don një portret pa mendim. Më kupton, por kjo është tempë dhe nuk kam për ta thënë se kush. Jo, pa, mund të jetë e plot një koreografi kur nuk ka. Është si një violin pa shpirt. Violina instrumenti, po nuk pati shpirt, nuk luan, nuk do vjen tingulli në trurin dhe shpirtin ton, patjetër që po. Dhe këtu është shumë saktë. Por unë do kisha vetëm një gjë, do në gjithë, po themi rrugtim, ti duke qenë se je gjithmonë e ëmbël, se unë kështu i kam thënë Valbonës, je tek reparti diabetik, dhe sepse është tepër e ëmbël, një herë më ëmbël se ç'duhet. Unë po them që diku mund të kishe qenë te Fifi, por në rast se kaloi tek pasodobja Fifit. Po, të kishte qenë më? Të kishte dhënë 10 ëmbëlna. Sepse e ka dhënë 10. Po, na, ke pasodoblja, çka çfarë ndodhi? Po. Albi, se në fakt, unë aty kisha pritshmëri. Jo, mund ta kishte marrë 10 Fifi atje, jo, do të them një gjë. Po. Në momentin që unë e vura 9-ën, ishte ai momenti të cilin e sqarova, që ajo e pati një boshllik për mua, dhe nuk kishte pak se ishin 2-3 masa. Zemër, janë dhënë 10 aty, jo me boshlloqe, por ishim me... Po, është e vërtet, por jemi në, ishim në natën e 9-ën, dhe natën e 9-ën, unë atë ndjesinë të qenurit korrekt, se me që ti më sinqert, ja po e them se kam thënë, që ti më sinqert, isha mes 9-ës dhe 10-ës. Edhe pastaj thash, po ndija ajo, jo, undje. Isha mes 9-ës dhe 10-ës, por isha në atë ndjesinë, do të isha e drejtë apo jo? Sepse ai defekt për cilin unë sqarova, për mua ishte aty. Mund ta kisha mbuluar edhe ndoshta. Po dhe po ta kisha dhënë 10-ën, nuk isha bërë pjesëmarrës, si ishte e merituar. Jo, nuk do isha bërë pjesëmarrës. Por shikoj, neve kemi një gjë, Albi. Neve votojmë përpara mbasi mbaron, ne votojmë dhe unë nuk mund ta ndroj votën. Po ku ka, shikos, unë e kuptoj që referoni në provë gjenerale. Jo, kemi një kompjuter në të cilin e vëm dhe unë në fakt në bisedë kur e dëgjova dhe pjesën tjetër, edhe atë ndjesin time, edhe mund ta kisha ndryshuar. Por jo sepse nuk ndjehem e drejtë, për mua 9. Bona, meqense kemi dhe kohën të limituar të pyes pak, ka patur në një moment që ti e ndjere penduar, qoftë për dhënien e pikëve, qoftë për debatet, për sa i përket këtyre javëve, kur ke shkuar në shtëpi e për të qenë qëtuar... sinqert, un kam një dashamirësish shumë të madhe për secilin prej tyre dhe kjo është fare e natyrshme, më vjen mua sepse un jam natyrë që në përgjithësi dua të motivoj. Shiko, të jesh atje në atë skenë edhe të duhet të vlerësosh edhe ke njerëz që kanë punuar dhe japin shumë për atë gjën, është shumë e vështirë, më besoni, është shumë e vështirë. Dhe unë po them prap, ndonjëherë ndjehem pishman që nuk u kam thënë atë që meritojnë t'u them. Së mos kur marr debate mbac, se po dhe ju kam, dhe të t'ja them kur mbaroj, e kam grën fjallën shumë shpesh për shumë gjëra të cilat ata si kanë bërë dhe unë nuk ja u kam thënë. Dhe nuk jam pishman për një arsye, sepse nuk i kam gjykuar si profesionist. I kam gjykuar si njerëz që nuk i përkasin baletit. Por ndonjëherë më vjen keq, sepse ka diskutime dhe ti nuk e arritur t'i thuash, aty ne e përmbledhim, nuk mund të flasim dhe të bëjmë një analist, se nuk është koha që të bësh një analist vërtet të mirë fillt për kërcimin e tyre. Po edhe i kemi shmangur, nuk jam balerin, bon, kemi marrë më shumë energji. Ka keti një emër që mendon që do të jetë në finale ose katër emër që duhet të jetë patjetër. Jo, të paktën se s'po ti pyes të gjithë. Aty ka tani kanë filluar të jenë shumë mirë. Edhe po njerëzit që kanë bërë ndryshime reale janë 3 maksimumi 4. Po një emër s'do na thuash? Jo, nuk mund ta them se s'më lejohet ta them. Të lejohet. Nuk më lejohet, do të ishte nuk do të ishte fare e ndershme edhe as korrekte në marrëdhënie me të gjithë ata. Jo, por nuk është korrekte në marrëdhënie me asnjërin prej tyre. Por unë them që ata që kanë bërë ndryshime janë të dukshëm. Janë të dukshëm. Por ti nuk e imagjinon dot se sa kanë investuar për të ndryshuar posturë, gjë që ndonjëherë është fizike, ose njeriu i ka muskulaturën kur nuk merret me këtë lloj sporti, nuk është sport. Eni ka bërë ndryshime, Eni Sheo, ka bërë ndryshime? Po shiko, Eni është shumë interesant, po në fakt, erën e fundit për mua nuk kishte mjaftushëm pesh në koreografi. Nuk është në finale. Jo, ai mund të ndryshoj këtë radhë. Po bësha ka pa tjetë. Jemi përmimbëritur në fund të programit, për ta që dramatizuar pak, e ke ndjekur besoj portokallin dhe imitimin që të ka bërë Jamie Sheo. Jo, nuk i ndjek asnjëherë. Nuk e ke ndjekur. Në përgjithësi nuk i ndjek dhe dyta mua nuk më pëlqen të më imitojnë. E di pse, jo do ta shpjegoj pse. Sepse mua nuk më pëlqen të më vësh
një pamje cilën nuk e kam. Kjo është pjesë personaliteti, mund të dukem ndoshta pak. Por mua më pëlqen të më imitosh, të më kapësh lëvizjet, të më kapësh mimikën, të më kapësh mënyrën, zërin, gjuhën e trupit. Por të më vësh fjalë, kam parë vetëm pjesën në Instagram, të më vësh fjalë për të më nxjerrë si një, nuk ja as dua ta diskutoj. Jo, nuk më pëlqen fare absolutisht. Ai qartë. Por sigurisht është për të e kuptoj të gjithë. Humor është në fund fare. E kuptoj të gjithë sasinë e humorit dhe detajimin. Absolutisht. Dhe shumë gjëra nuk e kanë marrë në një mënyrë. Ti më pyet si e përjetoj unë si natyrë, nuk i përjetoj mirë. Unë jam njëri që bëj shaka pak. Dhe e beson që i kontrolloj shumë shakat e mia për të mos fyer, sepse ka shumë njerëz që fyen. Ka parime bona, është vërtet. Unë jam njëri me shumë parime. Unë nuk ngacmoj kur dikë, qoftë edhe me shaka. Nuk e ngacmoj, është natyra ime kjo gjë. Kjo nuk do të thotë që unë kam të drejtë, sepse njerëzit mund të bëjnë çfarë të duan, por mua nuk më pëlqen të tallem me dikë. Dhe në një pjesë të humorit, mua më duket sikur është më shumë tallje sesa një shaka për të bërë të tjerët të qeshur. Valbon, unë do doja që të kishim më shumë minuta në dispozicion. Faleminderit që ishe kaq e sinqert sot me ne. Faleminderit shumë. Pa dureza. Shpresoj të kemi dhe një herë të gjithë këtu në Fan Club. Me shumë kënaqësi. Pastaj nuk i fshehim dot as kujt asgjë. Unë jam me teorinë që njerëzit janë ata që janë. Përfaqësojnë veten. Edhe në përgjithësi nuk më pëlqen të jem pjesë e këtij teatri të madh që është bërë sot shoqëria. Valbona, kemi edhe 3 javë spektakël, mezi po presim të shohim edhe në javën e vim. Falenderoj shumë, faleminderit shumë Aldi Nato që e për herë me ne në studio. I erdhi fundi dhe Fan Club për ditën e sotme. Faleminderit, që jeni të ditën e ardhshme. Hej, unë jam Kiara Tito, për më shumë video nga Fan Club, klikoni linkun këtu dhe bëni subscribe në kanalin zyrtar të Top Channel në YouTube.